shumë dhimbshme. Njëna i kushtohet të zhdukurve, ku merr pjesë edhe nana Ferdonie si autor, është këngë shumë e dhimbshme. Edhe tjetrën që do lansohet tash është këngë e Gurbetit, për mua shumë e prekshme, po dhe publiku e ka pris shumë mirë. Pas tyre zgjedhet gjithmonë veshjen kombëtare, se aty ndjej veten mas mirti. Kam fillu kaq me veshje kombëtare. Si e vogël me veshje kombëtare dhe nuk ke qenë besnike në këtë rast, a? Kur e veshje unë atë veshje, mendoj se jam tjetër person, nuk jam. Dikush tjetër. Çfarë të bën? Pse ndihesh kështu? Pse të bën të ndihesh në këtë mënyrë kaq të fuqishme veshja kombëtare? Ndoshta pse jam rrit pe e vogël në atë mënyrë, vesh ato dhe ti je një tjetër njeri. Tjetër njeri. Do të thotë një forcë tjetër, e sidomos për të performuar në këtë rast këngë të cilat po besoj i prekin gjithë dhe edhe i përmende gjithashtu edhe tematikat të cilat një farë forme vazhdojnë të na bëjnë binende si shoqëri, sidomos pjesa e të zhdukurve të luftës, ku vetë se patëm një rast tani me gjetjet mortore të cilat ka ndodhur së fundmi. Vazhdon të jetë pjesa më e dhimbshme. E jona, pa tjetër që po. Është e vështirë ajrije që të realizosh, të këndosh këngë të tilla, ti emocionohesh për vete? Gjatë realizimit është shumë e vështirë, sidomos për këngën e të zhdukurve që po flas, ka qenë shumë e vështirë të realizohet, po kam pas edhe këngën Shtëpia e prindërve, që edhe ajo është gati me të njëjtën peshë, nuk krahasohet, po për mua ka qenë me të njëjtën peshë ndjenja kur jam kthy për herë të parë në shtëpinë e prindërve në këtë rast. Që ishte e braktisur pas luftës. Në atë këngë shfaqen ndjenjat e mia, ka qenë shumë e vështirë. Gjatë realizimit ishte aty një dhomë ku përngjante krejt me një dhomë të prindëve të mi. Ka qenë, nuk e di. Me emocionove, të trathuan? Jam emocionua dhe kam qajt shumë. Ka trathu, po, kështu e. Sa që regjisori ftoi bashkëshortin tim, tha, hajde, tha, se unë po menoj që po aktron, po kjo po qanë për një men. Po. Janë ndjenjat fuqishme të cilat nuk është edhe i kontrollojmë dot në rastet të tilla, sidomos kur kanë të bëjnë me emocionet tona të cilat që të prekin personalisht. Po, prandaj. Edhe janë pa përpunuara, dalin në formë në matë... Shumë e vërtet. Po, pa tjetër që po. Gjithsesi, pa marrë parasysh këtyre emocioneve ju vazhdoni të performoni, vazhdoni të jeni pjesë e publikut në forma ndryshme. Tani, është gjithmonë ajo pyetja, ma mirë këto atje? Ma mirë mësë me ma bo këtë pyetje sot, se... Pse sot? Unë e ndjej veten shumë ma mirë këtë, edhe kur shkoj atje me mendjes fes me ardhë, shumë shpesh vi, po kam fillu sot, sidomos sot, në është gënjy pak në disa... Qa ndodhi sot? Qa ndodhi sot më saksisht? Kam probleme me termine. Nuk respektohen... Nuk respektohen shumë. Dhe kjo vjen, sidomos nga një shtet kur gjithçka shkon vi. Prandaj, ki të vështirë që në Kosovë... Për neve është diçka e re, për neve kur nuk ke punë shumë administrative, kënaqemi, po kur ke punë administrative, kur nuk përfundon, atë ditë që është premtuar. Është planifikuar, po. Mas 2 ditë, as nesër. Po t'i zhagitin punë shqiptarët, ha? Kjo s'pon pëlqen, po shpresoj që ka mund rejtë shpejt. Gjithsesi, e ke mendu të kthehesh në Kosovë në ndonjë moment? Kam mendu